Kariera ime si mësuese gjuhës shqipe në diaspor, fillon me shkollën Skënderbeg Parma dhe fillon të themi 3 vjetë gjysëm më përpara. Pasi më përpara jetoja në Shqipëri dhe në momentin që u transferova në Parma, më ofruar mundësinë që të jepja mësim gjuhës shqipe, por edhe historinë edhe kulturën dhe zakonet tona. Normalisht kemi filluar në fillim me ato tekstet e para me abetare, pastaj kjo pjesë u vështirësua pak sepse filloi periudha e Covidit, e cila ishte e vështirë për të gjithë ne, sepse bërja e mësimeve online ishte e vështirë për shkollat që ishin të organizuara dhe pastaj le të mendojmë se çfarë vështirësi ish kishim ne të tjerët që ishim totalisht të pa përgatitur. Megjithatë, në një mënyrë ose në një tjetër, ne arritëm që t'i kapërcejmë vështirësit tona dhe ta mbajmë kompakte shkollën dhe të vazhdojmë në sinqëndrimin dhe në kushtet vështira. Me thënë të drejtën, unë si Anila kam filluar më shumë punën time më të madhe e kam marrë me tekstin e vetëm, me tekstin unik të diasporës dhe nuk kam pasur absolutisht asnjë lloj vështirësie. Në gjithatë në kohën e Covidit dhe përpara Covidit kemi përdorur pak abetare. Tani në rast se do të krahasoj abetare me tekstin unik, mund të them se kemi një kapërcim cilësor, shumë cilësor, sepse teksti unik është i menduar dhe konceptuar në mënyrë për mua perfekte, mund të ketë shumë gjëra të cilat shumë prej nesh nuk janë dakord ose i mendojnë ndryshe, megjithatë për mua që kam bërë dhe shkollën e mesme të gjuhëve të tuaja, dhe që kam punuar me bataljen, unë e shikoj shumë të ngjashëm me bataljen, pra unë vim ajo lloj kulture mësimore dhe e ndjej veten shumë komode me këtë lloj teksti të ri, sepse aty nuk kemi vetëm rubrikën domethënë të pjesën atë tekstin, fjalët e reja apo thjeshtinë, domethënë ato ushtrime të cilat i ndihmojnë shumë janë shumë të thjeshta, por janë shumë të rehatshme për fëmijë dhe i ndihmojnë shumë në kuptimin e fjalëve, por kemi edhe pjesën gramatikore. Dhe kanë marrë diçka që dhe vështirësitë të këtij libri rriten gradualisht. Dhe kjo është gjëja më pozitive që unë e krahasoj pak a shumë me bataljen. Fëmijët ndihen shkëlqyeshëm, ata kënaqen kur unë i them që tani do rrumullakosim gërmat dhe do t'i numërojmë ato. Pra, mundohem që t'ja u bëjmë edhe në formën e një loje, sepse mësimi duhet ketë edhe argëtimin brenda, pra duhet i bëjmë të ndihen mirë fëmijët në mënyrë që të vinë vazhdimisht dhe të kenë dëshirën dhe të rritë dashuria për gjuhën. Unë e kam thënë gjithmonë dhe kam bërë edhe një ligjërat në seminarin e Vlorës që qëllësi suksesit tonë është prindi. Prandaj i bëj një thirrje të gjithë prindërve që ta kuptojnë që mësimi i gjuhës shqipe nuk është thjesht për të rritur aftësinë komunikuese të fëmijëve me gjyshrit apo me familjen në Shqipëri, por i ndihmon ata në formimin e tyre të përgjithshëm, në krijimin e identitetit kombëtar dhe mbi të gjitha i bën qytetarë të me të vërtetë të integruar në një botë të globalizuar.